Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, në këto momente ju ftojmë që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit e të dielës së Larit ku fillon edhe java e madhe e kohës së kreshmëve. O Hymë eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Himni. Ja kallami, tëmthi e uthulla, dhe pështyma gozhda e heshta. Trupi i butë anë për anë shpohet, o si dallga gufon gjaku, toka, deti, yje e bota, Ja po lahen në atë lumë. Ndër të gjithë ti kryq besnik, je i vetmi dru fisnik, asnjë pyll si atë nuk qiti, as si mugull degë e lule, dru i ëmbël me gozhdë të ëmbël, duke mbajtur atë peshë të ëmbël. Përkul degët dru i lartë, shtrij e hap pjesët e brendshme dhe të zbutet forcia, që i dha lindja në fillim, Që gjymtyrët e mbretit tepër le t'i shtrish me trung të butë. Vetëm ti ke qenë i denjë për të marrë çmimin e shekullit dhe t'i përgatitësh skelën lundërtar për botë të mbytur, që e leu gjaku i shenjtëruar nga trupi i qengjit derdhur. Njëlloj Atit edhe Birit dhe Ngushëlluesit lavdi plot e përjetshme i qoftë lavdia Trinisë Shenjte e të lume, që me hirin na dha jetë, na shpëtoi edhe na ruan. Amen. Antifona e parë, një mori e madhe e popullit që kishin ardhur për festë brohorisnin. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, Hosana në qiejt më të larta. Psalmi 118, rreshtat 1 deri 29, këngë gëzimi dhe fitoreje. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë. Sepse e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tashti Izraeli se ai është i mirë. E amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tani shtëpia e Aronit. E amshuar është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që druajnë Zotin. E amshuar është dashuria e tij. Në vështirësi e thirra në ndihmë Zotin. Zoti më dëgjoi edhe më shpëtoi. Zoti është me mua. S'druaj se ka ç'më bën njeriu. Me mua është Zoti ndihmëtari im. Për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehohesh te Zoti. Se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehohesh te Zoti. Se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët. I shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan. Por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan porsi bletët, porsi zjarr që merr flakë ndër ferra. Por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtynë, më dhanë shtytje për të më rrëzuar. Por Zoti qe ndihma ime. Fuqia ime e lavdia ime është Zoti. Ai është shpëtimtari im. Ja britma, gëzimi e ngadhnjimi. Në tendat e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua. E djathta e Zotit më lartësoi. E djathta e Zotit u madhërua. S'do të vdes të jetoj dua. Do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rëndë Zoti më ndëshkoi. Por nuk më lëshoi në duar të vdekjes. M'i hapni dyert e drejtësisë. Dua të hyj e t'i thur lavde Zotit. Ja, këtu është dera e Zotit. Nëpër të do të hyjnë të drejtët. Do të të falënderoj sepse më ke vështruar. Dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që e qitën jashtë përdorimit ndërtuesit. Erdhi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë. Sa mrekulli për sytë tanë. Kjo është dita që na dhuroi Zoti. Të galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep o Zot shpëtimin tënd. Deh o Zot jep të mbarën. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyji është Zoti, ai na ndriçoi. Rendituni të gëzuar në rreshtin kremtor. Me rrema në dorë deri në ballë të elterit. Ti je Hyji im, ty të falënderoj. Ti je Hyji im, unë të madhëroj. Lavdërojeni Zotin, sepse është i mirë. Sepse e amshuar është dashuria e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Një mori e madhe e popullit, që kishin ardhur për festë, brohorisnin, Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, Hosana në qiejt më të larta. Antifona e dytë, Së bashku me engjëj e me fëmijë të gërthasim fenë tonë. T'i brohorasim Krishtit që mund vdekjen, Hosana në qiejt më të lartë. Kënga Danielit profet kapitulli 3, rreshtat 52 deri 57. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. I bekuar je o Zot, Hyji i etërve tanë. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar emri i shenjtë i lavdisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisë sate të shenjtë. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton hymnerat. E që rri mbi kerubinë. I lavdishëm e tezve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Së bashku me engjëj e me fëmijë të gërthasim fenë tonë, t'i brohorasim Krishtit që e mund vdekjen, Hosana në qiejt më të lartët. Antifona e tretë, Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, paqe dhe lavdi në qiejt më të lartët. Psalmi 150, rreshtat 1 deri 5. Çdo krijesë le t'i japë lavdi Zotit. Lavdërojeni Hyjin në shenjtëroren e tij, madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore. Lavdërojeni për veprat e madhërueshme të tij, lavdërojeni për madhërinë e madhe të tijën. Lavdërojeni me zë të borisë, lavdërojeni me harpë e me citarë, lavdërojeni me tupan e valle, lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, lavdërojeni me cimbale brohorie. Gjithçka që merr frymë, le ta lavdërojë Zotin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, paqe dhe lavdi në qiejt më të lartët. Leximi i shkurtër marrë nga libri i Zakarisë profet kapitulli 9 rreshti 9. Gëzo me gjithë shpirt, bija e Sionit, ngaldo bija e Jeruzalemit. Ja, mbreti yt po vjen te ti, është i drejtë e shpëtimtar, por i përvujt e në shpinë të gomarit, në shpinë të gaçit, zogut të gomarit. Përgjigja e shkurtër. Me gjakun tënd o Zot, ti na shëlbove. Me gjakun tënd o Zot, ti na shëlbove. Prej çdo populli dhe race, prej çdo gjuhe dhe kombi. Ti na shëlbove. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Me gjakun tënd o Zot, ti na shëlbove. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. Me gema palmash të shkëlqyeshme, të nderojmë Zotin që vjen, t'i shkojmë në takim me himne e me këngë, të gërthasim me gëzim, qoftë bekuar Zoti. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse e premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në paqësi prej qiellit diellin. Për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Me gema palmash të shkëlqyeshme, të nderojmë Zotin që vjen, t'i shkojmë në takim me himne e me këngë, të gërthasim me gëzim, qoftë bekuar Zoti. Lutjet e besimtarëve. Kur Krishti hyri në Jerusalem, shumica i brohorisnin si mbretit dhe Mesisë. Atij t'i përkulemi dhe t'i brohorasim. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Hosana, Bir i Davidit dhe Mbret i të gjithë shekujve. Hosana ty fitues i lavdishëm i vdekjes dhe i ferrit. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Ti shkove në Jeruzalem që të vuash dhe të hysh në lavdi, sille kishën tënde në Pashkët e amshuara. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Ti kryqin tënd e bëre dru të jetës, frytet e tija ndaju të gjithë atyre që cilët u rilindën me pagëzimin. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Shpëtimtari ynë, ti erdhe t'i shpëtosh mëkatarët, dënjohu që në mbretërinë tënde t'i marrësh të gjithë ata që besojnë, shpresojnë dhe të duan ty. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Hyj i gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, Ti që për t'i dhënë njerëzimit shembullin e përvujtërisë, deshe që Shëlbuesi ynë të mishërohej dhe të vdiste në kryq, bëjmë mirësi që t'i përngjajmë Atij në duresë e të marrim pjesë në të ngjallurit e Tij. Nëpër Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.